Sundimi i ligjit është qelë, si ka thënë ambasadori gjerman në Kosovë Christian Held. Ai ka bërë këto deklarata në shenjë përkrahjeje në qëndrimit të ambasadës amerikane në Prishtinë, cila ka kërkuar përgjegjësi të plotë për rastin e dëmimit të 6 shtetas dhe turqësh që nga Kosova në Turqi një vit më parë. Përmes një deklarate për media, kjo ambasadë ka kërkuar transparencë të plotë në sektorin e sigurisë dhe në udhëheqjen e çështjeve të jashtme, në mënyrë që të parandalohen ndërhyrjet e papërshtatshme të politikanëve kosovar në të ardhmen. Ambasada Britanike ka qenë shpejt dhe ka treguar për krahje të plot për deklaratën e SBA-s. Këto qëndrime kanë qenë më pas bazë e reagimeve në rrjetet sociale për këtë temë. Vigan Qoroli ka thënë se deklarata e ambasadës amerikane tregon se politikanët e Kosovës jo vetëm që qëndrojnë mbi ligjin, mirë po edhe shkelin atë, sepse nuk frikson nga drejtësia e kapur prej tyre. Betimi ka pyetur se me çfarë tupani tjetër duhet me dalë për me tregu presionin politik në institucionet e pavarura të drejtësisë. Për Dimalin, qëndrimi amerikan është rikujtim se si është të jesh anti-amerikan. Idrizi ka konsideruar që për këtë rast përgjegjësia bie mbi presidentin e Kosovës Hashim Thaçi dhe ka ngritur pikpyetje, sepse lidhja demokratike e Kosovës dhe lëvizjave të vendosje nuk e dërgojnë atë në gjykat për shkelje kushtetuese. Sena, po ashtu ka përmendur presidentin Thaçi vetë se kësaj here, përmes një postimi në Twitter ajo ka pretenduar se dëbimi është realizuar si pasojë urdhrave të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan përmes presidentit të Kosovës. Muhameti në është drejtuar një grupi njerësish. Orkestruesit e pabesis bëjnë BRF se janë me Amerikën e miqë të tjerë të popullit tonë, deri kur do të mund të maskoj pa udhësit e veta kësoj i njerëzve. Berati ka thënë se duhet përshëndetur reagimi i ambasadës amerikane dhe asaj britanike dhe ka kërkuar që përgjegjësit të shkojnë në burg. Por pavarësisht thirrjeve për përgjegjësi dhe ndëshkim, Erolli mendon se raste të llojit të tillë do të harrohen dhe do të vazhdojë siç është shprehur ai, avazi i vjetër. Dëbimi i 6 shtetasve turqësh nga Kosova është thënë se është bërë përmes një aksioni të koordinuar ndërmjet shërbimeve të inteligjencës nga Turqia dhe Kosova. Kuvendi i Kosovës pati themeluar komisionin hetimor parlamentar lidhur me këtë rast dhe bazuar në një raport që ka publikuar ky komision një muaj më parë, është thënë të jenë identifikuar 31 shkelje ligjore gjatë procesit të arrestimit dhe dëbimit të shtetasve turqësh. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, kur ishte intervistuar nga ky komision, kishte deklaruar se për këtë ngjarje është njoftuar nga një diplomat i huaj, derisa të martën ka deklaruar se askush nuk është mbi ligjin dhe asnjë institucion i Kosovës nuk do të shkel mbi të drejtat universale të njeriut. 5 prej personave të dëbuar nga Kosova ishin punonjës të shkollës Mehmet Akif në Kosovë, pronë e klerikut fetar Fethullah Gülen, ndërka që personi 6 ishte një mjek turk. Ankaraja dyshon se ata janë antar të organizatës Hizmet të klerikut Gülen dhe e fajson këtë të fundit, se qëndron pas tentimeve të dështuara për grushtet në Turqi në korrik të vitit 2016. Cili është mendimi juaj me hashtag dëbimi i turqëve? Komentoni poshtë video se kush besoni që duhet bartur përgjegjësinë kryesore për këtë rast. Ne takohemi sërish javën tjetër. Mirëmbrëmje.